got 2 minutes, yeah. I'm out of time and I got 2 minutes, yeah, Sony. I'm out of time and I got 2 minutes, yeah. I'm out of time and I got 2 minutes, fucking 2 minutes, yeah. I'm out of time and I got 2 minutes, yeah. Sometimes I think what I need is a you intervention. Yeah. And I know I can tell that you like it, and then it's good, but the way that you move. Oh. The road to hell is paved with good intentions. Yeah. But if I die tonight, at least I can say I did what I wanted to do. Tell me, how about you? If you want it, you already got it. If you thought it, it better be what you want. If you feel it, it must be real. Just say the word and I'ma give you what you want. We only got 2 minutes to save the world. Grab a girl, you grab a boy. We only got 4 minutes to save the world. Grab a girl, you grab a boy. Let's pick it up, don't be a prick. In Madonna, you gotta give him heart. Tick tock, tick tock, tick tock. So get up, don't be a prick. Madonna, you gotta give him heart. Tick tock, tick tock, tick tock. Break down, break down. Save the world. Petro, një duet shumë i bukur me Claudion, balerina e parë e televizionit Klan. Pandi, kërcen mirë Petro. Unë duhet them që nuk është e zakont ajo që bën Petro. Janë të rallë artistë këtu që performojnë, që këndojnë dhe që kërcejnë si ti. Edhe ndonjë gabim intonativ, shkarje të vogël, unë e quaj një firo që për hir të spektaklit është më se justifikueshme. Tuna. Një performancë shumë e bukur, nga ana tjetër një interpretim gjysëm i arir për mua. Petro kishte rëshqitje në notat e larta, sa që në fillim fillove shumë sigurt, pastaj humbe magjinë e gjithë këngës. Claudia, si gjithmonë e papar, sa që sinqerisht na tërhoqi aq shumë vëmendje, sa që humbëm koncentrimin komplet. Alban? Petro është një nga preferuarët e mi tek djemtë. Duhet të them që sonte ishte një performancë e mirë, ndoshta jo e jashtëzakonshme, dhe e them këtë në lidhje me aspektin vokal, edhe pak me zgjedhjen e këngës, duke qenë se patë pak probleme me notat e ulta. If you want it, nuk ishte stabil ndoshta nga që po kërceje, e kuptoj, por dhe kënga në vetvete është pak lineare. Nuk është që ka shpërtime dhe çudira, por gjithsesi tregove që je i kompletuar dhe kërcen dhe këndon në të njëjtën kohë. Dhe kjo është i vlerë. Shtes. Soni. Zemër, ti tregove që nuk ke vetëm faktorin X, po ke faktor Y, Z. Je shumë rregull. X, Y, Z të votojeni duke dërguar X, hapësirë Petro në numrat e telefonit vendosur në dispozicion të fansave të këtij programi dhe fansave të konkurrentëve. Petro, suksese.